Pas 20 vjetë emigrimi, diçka mësuar për dhimbjet e shpirtit nga vetmia dhe çrënjosja. Shqiptarët ndrojnë Amerikën pa ditur çmimin emocional, shëndetësor, familjar, profesional e shoqëror që duhet paguar për komoditetin ekonomik. Në 4-5 vjet, pjesa dërmuese e migrantëve shqiptar blejnë shtëpi e makina. Fëmijët mësojnë në shkolla të mira ku ambicia e trashëguar nga prindrit, dal nga një vend pa mundësi, i nxjerr në krye të klasës. Nëse ke qenë profesionist në Shqipëri, synon të arrish të paktën në po atë nivel. Por kjo kërkon përpjekje titanike që shpejt kthehen në stres. Mundësit të joshin të punosh më shumë. Hyj në borxh që të blesh më të mirën, por e mira s'ka fund. Dhe njeriu e gjen veten në qerthull, ku haron të ushqej shpirtin e vet. Ardhur nga një vend ku si terapis shërben komshia, kushëriri, shoqja e punës apo e shkollës, emigranti shqiptar ndodhet në boshllëk. Nuk gjen njëri të zbrazet, nuk gjen njëri të ambush. Dhimbjet e shpirtit kthehen në sëmundje. Stresi paralizon muskujt, shkatëron trupin, fillojnë ilaçet që ndreqin një gjë e prishin dy. Por ti vazhdon të vraposh, derisa ngec e jeta merr 8 pjetë. Familjen e kisha aty, me rënje me deg, por më mungon të shoqëria, gjuha e folur në rrugë, peizazhi. Nënvetëdia kishte shtresëzuar nevojën për të parë malet, kodrat, lumin, por mungesa fatale që e deti. Ju ka ndodhur që një herë në ca vjetë të shihni të njëjtën ëndër makthi. Imja që kjo. Shkoja në Sarandë për 2 javë, me qefin që do kënaqem në det. Por vinte dita e fundit dhe s'kisha mundur të kridhesha as edhe një herë në ujë. Nga balkoni i motrës sime shihja një copës blu, o bobo, nesër do iki. Zgjohesha e tronditur me faqet e lagura. Kisha qarë në gjumë. Mendjen e kisha të mbledhur. Ndoshta do të kthehesha në Shqipëri pas pensionit. Fëmijët kishin dalë në jetë. Që koha ta merrnim shtruar e të gëzonim të mirat e punës në atë vend të begat. Por njeriu kur nuk e di si vijnë gjërat në jetë. Vendimin për të kthyer e morim shoq. Erdha këmbësvar e me kokën pas. Por u befasova nga energjia, mundësitë e shumta për biznes, ngrohtësia e njerëzve këtu. Erdhe? Mirë se erdhe. Sa do të rish? Përgjithmonë. Në fytyrë shfaqet mosbesimi, pastaj kënaqësia. Kjo që ri diçka di. Sa kalon entuziazmi i parë, zën e fusin hundët në punët e tua. Nisin ankesat pa fund. Ti bie në tokë e zë të ndjesh dëshpërimin e thellë të shoqërisë shqiptare. Ka marrë fund, nuk ka shpresë këtu, është refreni që dëgjoj për ditë. Në qytetin tim ka mundësi të jashtëzakonshme, por të papunët nuk i shohin. Rinë në kafene dhe përsërisin, ky vend nuk bëhet. Si pengon askush të pastrojnë rrugicën para shtëpisë, të mbjellin lule e pemë midis pallateve, të lyejnë murin as shkallët, të punojnë apartamentet bosh të komshive që kanë ikur, të lidhen me fshatarët për të sjellë prodhimet e tyre në qytet, të organizojnë një kor apo një ekskursion me fëmijët e mahallës, të ndihmojnë dikë në hall, por jo, janë tepër të zënë me telenovelat, selfjet, filxhanin e kafes në shtëllungat e duhanit. Në Sarandë vinë të huaj me trumba, shesin shtëpit në vendet e tyre dhe blejnë apartamente e hapin biznese.
kurse ne e kemi mendjen të ikim 1 orë më parë. Në arati shkërmuqim familjen, lëm pas prindër që plaken të vetmuar, fëmijë që nuk ndjejnë për këdheljen e gjyshërve, ëndra profesionale të parira e pëlhura e shpirtit dobësohet fill pas fill. Nga një studim mbi faktorët që përcaktojnë një gjatësinë e njeriut, del se i pari është komuniteti, jeta e rrugës. E dyta është familja dhe miqtë e ngushtë. Ndërsa duhani është i shtati. Emigranti ka 7 herë më shumë gjasa të vdes nga vetmia se sa nga pirja e duhanit. Keni dëgjuar ndonjë fushat kundër emigracionit? Shihni filmin dokumentar Babushkat e Çernobilit. Pas katastrofës nukleare në Çernobil, banorët u shpërngulën përfare në Kiev. Zona u rrethua me tela. Por disa të moshuar u kthyen fshehtas në shtëpitë e tyre, ku sonë të jetonin me prodhimet e tokës që mbarte vdekjen. Doli fjala e u nis një ekip me kokë në tras, kuptohet, që të vëshkonte se si ishte mundur jeta në një vend të atill. U arrit në përfundimin se vdekshmëria e të moshuarve të shpërngulur në Kiev ishte më e madhe se vdekshmëria e babushkave në zonën e vdekjes. Punët e shpirtit. Pas 20 muajsh këtu, jam e vetëdijshme për plagët e thella të shoqërisë shqiptare. E kuptoj sa e vështirë është të rrisësh fëmijë e të ngresh profesion në një vend ku qeveria punon vetëm për xhepin e vet, duke shkatruar mundësitë për njeriu që ka nevojë e dëshirë të punojë. Por bota ka ndryshuar. Në Perëndim, emigrantët nuk i prek më njeri krahapur. Vetë perëndimorët nuk po gjejnë karar. Amerikanët Sean dhe Kyle shitën gjithçka kishin në Kaliforni dhe po ndërtojnë një fermë në Finiq. Të shtunën Prest Lusin, që pasi shiti apartamentin në Washington DC, mbrin në port vetëm me 2 valixhe. Natasha po i lan duart nga shtëpia në Long Island, ndërka që në mars e pret foleja e re në mahallën time. Kemi fatin e madh. Të jetojmë në një vend me klimë, pasuri, ushqim, histori, inteligjencë emocionale, që i bën të huaj të mos mendojnë 2 herë e të ngulen këtu. Shqipëria ka ecur përpara në disa drejtime, mbrapsht në disa të tjera, por teknologjia dhe media sociale na kanë hequr çdo justifikim për të humbur kohë. Nëse bëjmë më të mirën që mundemi vetë, vlerësojmë më të Zotët midis nesh dhe i nxjerrim në krye, mbështesim kurajon qytetare për të kërkuar llogari atyre që na udhëheqin, ndijej që shpresat janë reale. Ditët i kaloj me njerëz që thonë, këtu mund të bëjmë diçka. Dhe si dikush që i ka jetuar të 2 realitetet, u them, aty isha e kënaqur, këtu jam e lumtur. Njoh shumë emigrant që nuk ndajnë të njëjtin mendim me mua dhe janë të lumtur në emigrim. Por kjo është shkruar për ata që ndihen si unë. Në mëngjes kur janë plot me vesa, do shkate